ndale mi te kjo ngjarje serioze në Lushje dhe do të bisedojmë drejt për së drejti me kryetaren e bashkisë zonjën Eri Selda Sefa mi mbrëma zonja kryetare si përfundim. Sa familje janë zhvendosur nga pallati, sa banesa janë bërë të pabanueshme dhe si do të ndryjë bashkia konkretisht për t'i ndihmuar? Pas rënjes së zjarrit, ne kemi bërë evakuimin e banorëve të cilët banonin në pallat, pasi një pjesë e tyre janë emigrantë. Ata janë zhvendosur pranë të afërmve të tyre. Stafi i bashkisë ka marrë komunikim me mbi 20 familje, ndërkohë që 5 janë edhe pronarët e qendrës metropol, për t'i treguar që në rast ata do të kenë nevojë akomodimi nga ana e bashkisë, konvikti i shkollës mekanike është vënë në dispozicion, ndërkohë që jemi duke marrë edhe banesa me qëra në rast se ato familje do të kërkojnë akomodim nga ana jonë, dhe deri tani ne na kanë kërkuar vetëm 5 familje akomodim, për cilve 3 kemi gjetur banesa me qëra, kurse 2 prej të cilve i kemi orientuar drejt konviktit, ndërkohë jemi duke kërkuar dhe banesa të tjera, sepse duhet që të jenë të pajisura edhe me mobiljet për kace, në mënyrë që të 5 familjet të kemi mundësi t'i akomodojmë në banesa. Episode si ky zonja kryetare dhe të ngjashëm të tjerë në Tiranë apo qytetet e tjera nxjerrin në pa disa mangësi apo sfida që shkojnë që nga pajisjet antizjarr të godinave, aftësia dhe mundësia e zjarfikseve, e teknologjisë zjarfikse për të përballuar situata të tilla dhe sigurisht respektimi i protokollit për dhënjën e leve të ndërtimit nga ana e pushtetit lokal. Çfarë përgjegjësie ka bashkia e Lushjes në këtë rast nga analizat që ju keni bërë deri tani? Atëherë, këtë proces është tani duke ndjekur një grup ekspertësh dhe do të jenë ata që do të vendosin se kush janë problematikat, por edhe masat jo korrekte të marrë. Nga ana jonë është e rëndësishme që shërbimi zjarfikës i Lushnjës së bashku me policinë e shtetit, por patjetër dhe me ndihmën e shumë banorëve, na ndihmoi që ne të kishim mundësi të evakuonim si qytetarët që ndodheshin pranë qendrës tregtare, po patjetër dhe banorët që banonin në të dyja kullat, duke bërë të mundur që të gjithë personat e evakuar të mos kishin asnjë problem shëndetësor. Dhe mësimi që nxjerr bashkia e Lushnjës dhe përmes Lushnjës edhe bashkitë e tjera nga një rast i tillë, cili mund të ishte zonja kryetare? Pa tjetër që ne do të fillojmë edhe kontrolet në gjithë territorin në mënyrë që të kryojmë hapsirat e nevojshme që shërbimi zjarfikës të paktën të ketë mundësi për të ndërhyrë në gjithë objektet. Faleminderit zonja Eri Selda Sefe, kryetare e bashkisë Lushnjës.